Mickoskit nuk i intereson ndryshimi i qeverisë së Prishtinës, por qëllimi vetëm është që të mos ketë kryeministër shqiptar 100 ditë para zgjedhjeve, theksoi nënkryetari BDI-s Bojer Osmani, pasi që vëmëro DPM-ja doli me qëndrim për ndryshimin e ligjit për qeveri, me qëllim që të mos ketë mundësi që të ketë kryeministër nga radhët e BDI-s në qeverinë teknike. Osmani thotë se nuk ka hapësirë për diçka të tillë në këto zgjedhje, njëherit edhe për shkak të marrëveshjes që kanë me partnerin e koalicionit LSDM-n. Лидерот на опозицијата, пржинската влада ја наметна како тема во функција на премиер Албанец. Значи, прво мора да се изгледат тие две теми. За ова првата нема просвета. Бидејќи нема ни причина, затоа што двата коалиционни партнери се имаат усогласено за тоа. Но и за пржинската влада просто нема за овие избори. За наредните избори можеме да разговараме. Nga LSDM me qëndrim identik për këtë çështje. Stotena pret izborite vo 2024-ta godina, vo Makedonija kima tehnička vlada, kako što nalaga i zakonot za vlada. SDSM vo izminatite godini создаде ambijent i se održa fer i demokratski izbori i može da se razgovara za ukinuvanje na tehničkata vlada, no vo nekoj naredni izborni ciklusi, zašto treba i politički konsenzus od site politički partiji. Nga VMRO DPMN edhe sot kërkuan shfuqizimin e qeverisë teknike, vetëm që të mos ketë kryeministër nga radhët e BDI-s. VMRO DPMN do të heqë dorë më njëherë nga qeveria teknike, nëse partia kriminele e BDI-s nuk ka kryeministër teknik, ndërsa LSD ka guximin t'i thotë BDI-s mjaft më. Do të ishte turp për shtetin, parti si puna e BDI-s, ku krimi me LSD në shpërditshmëri të ketë kryeministër teknik. Andaj VMRO DPMN është e gatshme që më njëherë të heqë dorë nga qeveria teknike, nëse BDI heqë dorë nga kryeministri teknik. Prite që në fillim të muajit të ardhshëm të caktohet takimi i partive ku sakt do të definohet data e zgjedhjeve, pas çka do të duhet të caktohet edhe data e sakt kur do të zgjidhet e ashtu quajtura qeveria e Prishtinës.